shikues me mbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Ju njoh me disa prej titujve kryesor. Ministra teknik të Partisë Demokratike kanë bërë gati raportin për zgjedhjet e 25 qershorit me të gjitha shkeljet, bëjnë gati dorëheqjen dhe ja dorëzojnë kryeministrit Rama. Nis puna për skanimin e krerëve të drejtësisë, Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar i kërkon prokurorisë verifikimin e 100 magjistratëve. Plazhi i Portonovës në Zvërnes vijon të Mariet, një 10 vjeçare mbytet në det, shpëton nëna dhe motra e saj. Ushqimet në Shqipëri janë të pasigurta. Autoriteti kombëtar i ushqimit konstaton shkelje në 384 biznese, gjoba dhe paralajmërime për shkelësit. Komentet e presidentit Trump se faji për dhunën në Virginia i takon dy palëve ngjall reagime, lum kritikash nga figura të larta politike. 6 ministra teknik dhe zëvendës kryeministri të emëruar nga Partia Demokratike pas marrëveshjes Rama-Basha për garantimin e standardeve në zgjedhjet e 25 qershorit do t'i dorëzojnë kryeministrit Rama dorëheqjen ditën e nesërme. Ministrat e morën detyrën në 22 maj dhe 2 muaj pas përfundimit të zgjedhjeve. Ata përpiluan raportin dhe dolën me përfundimet për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Kompetencat e tyre do t'i kalojnë zëvendës ministrave deri në formimin e qeverisë së re. Bashkëqeverisja mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike do të marrë fund ditën e nesërme, kur 6 ministra teknik dhe zëvendës kryeministrja, të propozuar nga Lulzim Basha pas marrëveshjes së 18 majit me Edi Ramën, do t'i paraqesin zyrtarisht dorëheqjen kryeministrit pas gati 3 muajsh në detyrë. Ministrat e morën detyrën në 22 maj, si pjesë e marrëveshjes Rama-Basha që kishte për qëllim përmirësimin e infrastrukturës zgjedhore dhe parandalimin e manipulimit apo blerjen e votos në zgjedhjet e 25 qershorit, pas 90 ditësh protestë në Çadër. Pavarësisht pranisë së teknikëve në qeveri, qëndrimi politik i kreu të Partisë Demokratike për zgjedhjet ka qenë se ato u vodhën dhe vota u blenë në mënyrë masive, denoncime që Basha i ka bërë edhe pranë OSBE Odir. Ministra teknik qëndruan në detyrë edhe për 2 muaj të tjerë pas përfundimit të zgjedhjeve, me justifikimin se po përgatisin një raport ku do të pasqyrohen të gjitha shkeljet e vërejtura gjatë procesit zgjedhor. Nuk dihet ende përmbajtja e këtij raporti dhe as se çfarë do të ndodhë me rastet e reflektuara në të. Por aktualisht në prokurori nuk ka ndonjë denoncim për vjedhje apo abuzim me votën e 25 qershorit nga opozita, ndërkohë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve certifikoi rezultatin me 7 vota pro, përfshirë edhe votat e anëtarëve të Partisë Demokratike. Pavarësisht detyrës së tyre specifike për të garantuar standarde zgjedhore, disa ministra kanë patur edhe përplasje me kryeministrin Rama dhe me stafet e tyre, si ministri i drejtësisë, teksa pezulloi dorëheqjet e drejtorëve të hipotekave pas kërkesës së kryeministrit, apo përplasjet e ministres së arsimit Mirela Karabina me sekretarin e përgjithshëm Plaren Ndresa. Pas dorëheqjes kompetencat e tyre do t'i kalojnë zëvendës ministrave deri në krijimin e qeverisë së re të Partisë Socialiste, pas fitores së zgjedhjeve të përgjithshme. Ministra teknik së bashku me dorëheqjen e tyre kanë gati edhe raportin përfundimtar me gjetjet kryesore nga zgjedhjet e 25 qershorit. Ora News mësoi se ministrat në periudhën zgjedhore kanë vërejtur përdorimin e parave të pista, kanë dokumentuar shitblerjen e votës dhe përdorimin e administratës dhe aseteve të saj në favor të partive të mazhorancës. Në raport thuhet gjithashtu se përfshirja e opozitës në qeveri për të monitoruar procesin zgjedhor është praktike mirë dhe kjo duhet të ndodhë nga 1 janari i vitit zgjedhor. Raporti i ministrave teknik të emëruar nga Partia Demokratike për të vëzhguar procesin zgjedhor ka përfunduar dhe tashmë është në duart e zëvendës kryeministres Ledina Mandia, e cila do ta publikojë ditën e nesërme. Ora News mëson se raporti flet për përdorim të parave të pista në fushatën elektorale, ndryshe nga sa thot drejtoria e përgjithshme për parandalimin e pastrimit të parave. Ministri i Brendshëm ka konstatuar se ky fenomen është vërejtur në shitblerjen e votës nga partitë të maggjorancës ose subjekte të lidhura me to. Tregues për këtë, sipas ministrave teknik, është rënja e vlerës së monedhës së euros, për të cilën ata rekomandojnë të analizohet në thellësi. Gjithashtu Ministria e Brendshme ka vërejtur përfshirjen e grupeve kriminale në fushat, në qarqet Dibër, Elbasan, Lezhë dhe Shkodër, ndërsa institucionet e tjera nuk kanë bashkëpunuar si duhet me policin për t'i parandaluar këto fenomene. Shitblerja e votës rezulton e përhapur dhe në të janë përfshirë zyrtarë të administratës të nivelit të lartë dhe punonjës të policisë, të cilët nuk kishin reagimin e duhur për parandalimin e këtij fenomeni. Ministrat rekomandojnë të nxirren personat përgjegjës brenda policisë së shtetit, që nuk kanë zbatuar urdhrat operacional. Ministrat teknik kanë vërejtur përfshirje të pjesëtarëve të policisë së shtetit në mbështetje të subjekteve politike dhe kërkojnë fuqimisht nga prokuroria të nisin ndjekje penale ndaj tyre. Në Ministrinë e Brendshme kanë mbërritur 484 denoncime në lidhje me vepra penale në fushën zgjedhore. Ministrat kanë dokumentuar përdorimin e aseteve shtetërore për qëllime elektorale,
duke krijuar pabarazi mes forcave politike në zgjedhje, si dhe ja përdorur aktivitete elektorale në mjedise publike si shkolla, kopshte dhe tjerë. Dhe për këtë ministrat rekomandojnë që këto aktivitete të ndalohen me ligj. Ministrat gjithashtu kërkojnë hetim nga prokuroria dhe Këshilli Lartësor për përdorimin e fondeve për mundësimin e këtyre aktiviteteve. Ministrat e shohin si shqetësuese pjesëmarrjen në punëzët civil në fushat dhe për shkak se monitorimi i tyre është pothuajse i pamundur, rekomandohet të ndalohet plotësisht pjesëmarrja në punëzët civil në aktivitete politike brenda dhe jashtë orarit zyrtar të punës. Gjithashtu ministrat teknik në raportin e tyre kanë verifikuar se gjatë kohës së fushatës ka patur lëvizje të burimeve njerëzore si punësime, transferime dhe largime nga puna. Dhe për këto lëvizje, ministrat rekomandojnë që të jenë objekti auditit të KLSH dhe i kërkojnë prokurorisë të hetojë nëse ato janë bërë për përfitime politike. Ministrat kërkojnë fillimin e procedimit penal edhe për personat që kanë vonuar apo penguar marrjen e informacionit të nevojshëm nga ana e task force-s së krijuar posaçërisht për zgjedhjet e 25 qershorit. Ministrat gjithashtu rekomandojnë që përfshirja e opozitës në qeveri për të monitoruar procesin zgjedhor është një praktikë e mirë dhe duhet të fillojë që nga 1 janari i vitit zgjedhor, ndërsa ngritja e task force-s duhet të bëhet 3 ose 6 muaj përpara zgjedhjeve, në mënyrë që të parandalojë të gjitha parregullsitë që mund të hasë procesi zgjedhor. Pasi LDKP-s dhe Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar ka nisur punën për skanimin e krerëve të drejtësisë që do të kalojnë të parët në sitën e vetingut. Një listë me mbi 100 emra i është dërguar prokurorisë së përgjithshme për të kryer verifikimin e pasërtisë së figurës. Dosjet më pas do dërgohen në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit dhe Kolegjit të Apelimit, të cilët do të zhvillojnë proces të asistuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Mbi 100 kërkesa janë dërguar nga Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar DSIK në Prokurorinë e Përgjithshme për verifikimin e kontrollit të figurës për zyrtarët më të lartë të sistemit të drejtësisë, të cilët do të jenë të parë që do të kalojnë në sitën veting. Procesi do të nisë me krerët më të lartë të institucioneve si Prokuroria, gjykatave dhe gjyqtarët e gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese. Burime nga organi i akuzës kanë bërë me dije se kërkesa ka mbërritur pak ditë më parë dhe menjëherë janë marrë masat për ta përcjellë ato në 23 prokurorit e rretheve, përfshirë dhe Prokurorinë e Krimeve të Rënda. Emrat në listë do të verifikohen nëse ka ndonjë proces hetimor të hapur apo është duke u kryer ndonjë procedim penal. Ndërkohë të njëjtën gjë ka nisur prej pak ditësh dhe Inspektorati i Lartë i Deklarimit të Pasurive, e cila mësoi se u ka dërguar shkresë zyrave të regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe bankave për verifikimin e pasurisë të personave që do të kalojnë të parët në sit. Procesi i vetingut do të fillojë në shtator. Të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët do të kalojnë në filtrat e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Kolegjit të Apelimit, të asistuar ngushtësisht nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit. ONM shpall dhe vendet e lira të punës për ekspert ligjor dhe staf administrativ, të cilët do të bëjnë të mundur asistimin në procesin vetingut, por një pjesë e gjyqtarëve të lartë i kanë shpëtuar këtij procesi, duke zgjedhur të japin dorëheqjen pas mbarimit të mandatit, ndërkohë që ligji ka të parashikuar të qëndrojnë në detyrë deri në zëvendësimin e tyre. Bëhet fjalë për 4 anëtarë të gjykatës së lartë dhe 1 të gjykatës kushtetuese, të cilët kanë preferuar të evitojnë vetingun. Dekanët e Universitetit të Tiranës kërkojnë në unanimitet kthimin mbrapsht të vendimit të Ministres së Arsimit, Mirela Karabina, për zëvendësimin e anëtarëve të bordit të administrimit. Sipas tyre, vendimi i ministrës cënon autonominë dhe veprimtarinë e universiteteve, ndërsa rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata urdhëroi ngrirjen e bordit deri në sqarimin e situatës. Ndaj këtyre qëndrimeve ka reaguar edhe Ministria e Arsimit, e cila tha se zëvendësimet janë bërë konform ligjit. 4 dekan të Universitetit të Tiranës, dekani juridiku të shkencave sociale, i gjuhëve të huaja dhe ekonomikut, përmes një letre publike i konsiderojnë të palishëm vendimin e ministres Karabina për të zvendësuar anëtarët e bordit administrimit të universitetit. Këtë vendimarrje dhe këtë urgjencë për të vepruar shpejt në mënyrë jo transparente shoh në vazhdën e tentativave për të ulur reputacionin e Universitetit të Tiranës dhe dobësuar autonominë e tij. Mendoj se ky veprim i ndërmarrë ndaj bordit administrimit të Universitetit të Tiranës shpreh hapur cënimin e pavarësisë dhe funksionimin e këtij organi kolegjial në universitet. Ministra teknike duhet ta ketë të qartë tagrin dhe kohën në të cilën ajo do të jetë në të detyrë dhe të kujdeset mos të largohet që aty për faqen e saj të zezë. Në këto kushte, në emër të ligjit e të mbrojtjes së interesave të Universitetit të Tiranës, kërkoj që t'i kthehet mbrapsht shkresa ministres teknike, duke kujtuar që të mos guxojë të tallet me autonominë dhe reputacionin e Universitetit të Tiranës, pasi nuk do të lejojmë askënd, nga jashtë apo brenda universitetit, të cënojë legjitimitetin kushtetues të funksionimit të institucionit simbol të dijes për shqiptarët brenda dhe jashtë kufive të Shqipërisë.
Ndërkohë rektori i Universitetit të Mjekësisë Arben Gjata i tha Ora News se ka kërkuar ngrirjen e veprimtarisë së bordit deri në sqarimin e plotë të situatës. Ministri i Arsimit ka reaguar për herë të parë ndaj këtyre zëvendësimeve të bëra në bordet e institucionit të arsimit të lartë. Sipas ministres Karabina, ndryshimet janë bërë në mënyrë ligjore në përputhje me shqetësimet e autoriteteve drejtuese të universiteteve dhe garanton në këtë rast mbarvajtjen e procesit. Ministria e Arsimit thotë se distancohet nga burimet dizinformuese të përdorura nga segmentet të caktuara të lidhura me interesat personale korruptive dhe thotë se do të bashkëpunojë me të gjitha institucionet e arsimit të lartë si dhe transparencë të plotë për të gjitha veprimet në shërbim të monitorimit të standardeve të cilësisë së arsimit të lartë në vend. Shqipëria tronditet sërish nga një tjetër tragjedi për këtë sezon veror. Një 10-vjeçare është përfshirë nga rryma detare në plazhin e Portonovës në Vlorë, duke mos arritur të mbjetojë, ndërkohë nëna dhe motra e saj u shpëtuan nga pushuesit. Ngjarja e rëndë vjen vetëm një muaj pas mbytyjes së 3 të rinjve. Një tjetër tragjedi është shënuar në plazhin e Portonovës në Zvërnec, pikërisht në vendin ku një muaj më parë u mbytën 3 të rinj. Një 10-vjeçare është mbytur teksa nëna dhe motra e saj po laheshin në det së bashku kanë mundur të shpëtojnë. Sipas policisë, viktima është 10-vjeçaria me inicialet AH nga fshati Kërkov, e cila po pushonte me familjen. Mendohet se kanë qenë rrymat e forta detare që i kanë tërhequr në det, ndërkohë pushuesit në këtë plazh i kanë dëgjuar teksa po thërrisin për ndihmë. Vetëm kur i dëgjova që thrisin për ndihmë, edhe në disa momente gjithë ishin të hutuar këtu, s'dinin çfarë bënim si të ndihmonin. Ajo hyri të ndihmoj. Gruaja e tij, unë, 2 burra të tjerë. Si gjetët të fëmijën që ishte humbur? E gjetët në jetë apo Nuk ishte gjallë, mbante për flokësh ai. Vajzat përveç nënës shoqëroheshin në plazh edhe nga xhaxhai i tyre, i cili ka qenë në gjendje të rëndë psikologjike pas ngjarjes. I alarmuar nga humbja e jetës së mbesës, ai ka tentuar sërish të futet në det, por është ndaluar nga forcat e policisë, të cilat mbërritën shpejt në vend ngjarje. Në vendin e tragjedisë ka mbërritur edhe kryebashkiaku i Vlorës, Dritan Leli. 10-vjeçaria është viktima e 4 e plazhit të Portonovës për këtë sezon veror. Vetëm një muaj më parë në të njëjtin plazh humbën jetën 3 persona, 2 vajza dhe një djalë nga Tetova e Maqedonisë, i cili u mbyt në tentativë për t'i shpëtuar. Në plazh mungojnë rojet bregdetare, ndërsa ekziston një tabelë e vogël që tregon për rrezikun që paraqet plazhi i Portonovës. Nga 1285 inspektime që prej muajit qershor, AKU ka ndëshkuar me gjobë dhe paralajmërime 384 biznese, që kryesisht merren me tregtimin dhe prodhimin e produkteve ushqimore. Kontrollet do të vijojnë deri në përfundimin e sezonit turistik, ndërsa Autoriteti Kombëtar i Ushqimit i bën thirrje të gjithë konsumatorëve që për çdo shqetësim në lidhje me sigurinë ushqimore të denoncojnë pranë portalit online Inspektori Digjital. Që prej muajit qershor dhe deri tani AKU ka ushtruar 1285 inspektime në kuadër të masave për gjatë sezonit turistik. Në fokus të kontrolleve kanë qenë bizneset ushqimore, të cilët prodhojnë, përpunojnë dhe tregtojnë produkte ushqimore si bare, restorante, fast food, pastiqeri, supermarkete, minimarkete, njësi prodhimi dhe tregtimi akullore. Nga inspektimet e kryera janë marrë 384 masa administrative me gjobë dhe paralajmërime për subjektet, në të cilat janë vënë re mangësi të kushteve higjieno-sanitare, mungesë dokumentacioni shoqërues, mungesë të librezave shëndetësore të personelit dhe analizës së ujit, mungesë e planit mbi masat e luftës kundër dëmtuesve, mbretësve dhe insekteve. Qarku Durrës dhe Vlorë numërojnë numri më të lartë inspektimeve. Në njoftimin për mediat, AKU bën me dije se në çdo rast inspektorët e këtij institucioni kanë kryer kontrolle periodike në të gjitha restorantet dhe subjektet e tjera për të garantuar sigurinë ushqimore në zonat bregdetare. Kontrollet do të vijojnë deri në përfundimin e sezonit turistik, ndërsa Autoriteti Kombëtar i Ushqimit i bën thirrje të gjithë konsumatorëve që për çdo shqetësim që ka lidhje me sigurinë ushqimore të denoncojnë pranë portalit online Inspektori Digjital. Përgjatë 24 orëve të fundit, në të gjithë vendin rezultojnë 7 vatra zjarri. Emergjenca civile bëjnë me dije se më të prekura janë qarqet e Tiranës, Korçë, Vlorë, Shkodër dhe Fier. Ndërkohë rritja e temperaturave shton rrezikun për riaktivizimin e vatrave të zjarrit, ndërsa emergjenca civile thonë se janë duke mbajtur situatën në monitorim. Rritja e temperaturave ka shtuar numrin e vatrave të zjarrit në të gjithë vendin. Sipas emergjencave civile, rezultojnë 7 vatra zjarri në qarqet Tiranë, Korçë, Vlorë, Shkodër dhe Fier. Në fshatin Sinaballaj në Rogozhin, forcat zjarfikse dhe ato të ushtrisë, të mbështetur nga helikopter të Viva, kanë bërë të mundur izolimin e flakëve që përshkuan 21 hektar pisha dhe shkure.
Në Korçë janë çuar vatrat e zjarrit në pyllin me pisha në fshatin Panarit, si pasojë u shkrumbua një sipërfaqe me rreth 15 hektar me shkure dhe pisha, ndërsa në fshatin Shtyll ka rënë zjarr në një sipërfaqe me bazë ushqimore. Në vend ngjarje kanë punuar zjarfikës, forca të ushtrisë dhe të bashkisë, të cilat kanë shuar vatrat e zjarrit. Në fshatin Karoq, në qarkun e Vlorës, zjarri ka përshkuar një sipërfaqe me shkure dhe kullota. Për shkak të terrenit të thyer, zjarfikësit e kanë pasur të pamundur ndërhyrjen, ndërsa kanë qenë banorët e zonës ata që kanë izoluar flakët. Ndërsa në fshatin Stjar të bashkisë Delvin, si pasojë e zjarrit, janë ndjegur 150 rënj ullinj. Po ashtu në fshatin Griz të bashkisë Patos Fier janë shkrumbuar rreth 60 rënj ullinj. Ndërkohë në Shkodër, në fshatin Alia i bashkia Malësi e Madhe ka rënë zjarr në një sipërfaqe me vreshta. Në operacione për shuarjen e zjarreve janë angazhuar 38 punonjës zjarfikës, 7 automjete, forcat armatosura të ushtrisë si dhe punonjës të pyjores mbështetur nga helikopter të Viva, ndërsa specialistët e emergjencave civile bëjnë me dije se janë duke mbajtur situatën në monitorim të vazhdueshëm në të gjithë vendin. Viva Helikopters vion të jetë krahas emergjencave civile në misionet që kryen nga ajri në izolimin e flakëve në vend. Operacioni më i fundit është ai në zonën mes fshatrave Lekas dhe Voskopoj, ku zjarri masiv ka rrezikuar pyet. Terreni i thyer dhe pamundësia për të ndërhyrë kanë bërë që emergjenca civile të kërkojnë dërgimin urgjent të një helikopteri të Vivës. Një zjarr masiv në zonën mes fshatit Lekas dhe Voskopoj në Korçë ka vënë në rrezik masivin pyjor në këtë territor. Terreni i thyer dhe pamundësia për të ndërhyrë me zjarfikse ka bërë që Drejtoria e Përgjithshme e Emergjencave Civile t'i kërkojë kompanisë Viva Helikopters dërgimin urgjent të një helikopteri për të shuar zjarrin. Në shkresën që emergjencat i dërgojnë Vivas, thuhet se zjarri ka rënë në vendin e quajtur Përroji i Qershisë, mes fshatrave Lekas e Voskopoj dhe ka përhapje në një sipërfaqe të madhe, duke rrezikuar kështu të gjithë zonën pyjore. Ndërkaq në 24 orët e fundit, operacionet e Vivas për krah Drejtorisë së Përgjithshme të Emergjencave Civile janë përqendruar në Rogozhin. Drejtoria e Emergjencave Civile ka evidentuar se zjarri në këtë zonë ka qenë në një sipërfaqe të madhe pyjore dhe ishte e pamundur të veprojë me forca të tjera. Viva vion bashkëpunimin me emergjencat civile, shërbimet zjarfikse dhe forcat armatosura në këtë situatë të vështirë në të cilën ndodhet vendi me 7 vatra aktive zjarri. Helikopterët Viva vijojnë të jenë në misionet e tyre për fikjen e zjarreve në të gjithë territorin e vendit. Gjatë verës, Viva Helikopters është angazhuar me emergjenca civile dhe autoritetet e tjera për të kryer ndërhyrje për vënje nën kontroll të situatës. Më shumë se 200 orë fluturimi, misionet të kryera në të gjithë vendin dhe qarqet më problematike për të minimizuar dëmet në zonat e mbrojtura, Pyje e Banesa. Komisioni i Emergjencave Civile në qarkun e Beratit është mbledhur këtë të mërkur për situatën e zjarreve. Në takim ishin të pranishëm përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme, si dhe drejtues të 5 bashkive të këtij qarku. Ata bën një analizë të situatës dhe dëmeve të shkaktuara. Berati ka qenë një ndër qarqet më të prekura nga zjarret e kësaj vere. Për të analizuar situatën dhe për të parandaluar përkeqësimin e saj, këtë të mërkurë është mbledhur Komisioni i Emergjencave Civile. Në takim të pranishëm ishin përfaqësues të Ministrisë së Punëve të Brendshme, si dhe drejtues të 5 bashkive të qarkut. Prefekti e qarkut Valbona Zyluftari apeloi institucionet vendore dhe qendrore për më shumë bashkëpunim për të menaxhuar situatën e zjarreve. Pavarësisht na detyron apo s'na detyron ligji, gjitha institucionet vendore dhe qendrore duhet të jenë në ndihmë të njëri tjetrit për të parandaluar, për të ndihmuar, për të eliminuar gjithë rrezikun që krijohet. Ndërkohë, drejtori i koordinimit me prefekturat në Ministrinë e Punëve të Brendshme, Bekim Murati, kërkoi angazhimin me kapacitete të plota të shërbimit të zjarfikës. Sipasi ky shërbim nuk disponon infrastrukturën e duhur për të përballuar situata të tilla. Do të kërkoja angazhimin e të gjithë kryetarëve të bashkisë që ta marrin më seriozisht çështjen, sidomos për ata të bashkive të mëdha, që të ngrenë në këmbë strukturat e të mbajnë në punë, pra strukturën e shërbimit zjarfikës, por të tentojnë që të realizojnë të kemi edhe një sistem vullnetarësh. Janë mjete që operojnë vetëm në qytet, nuk janë mjete speciale për të operuar në sipërfaqet pyjore në terrenet thyra. Në qarkun e Beratit, që prej muajit maj janë regjistruar 192 vatra zjarri, duke dëmtuar rreth 9.000 rënj ullinj, 500 dru flutor, si dhe duke djegur rreth 450 hektar me pisha e shkure.
Shtimi i fondit për emergjenca civile dhe blerjen e energjisë ishin në qendër të ndryshimeve, të cilat ka vendosur t'i kryej kryeministri Rama në buxhetin e 2017-s. Në aktin e posaçëm normativ parashikohen edhe 500 milion lekë të tjera për krijimin dhe funksionimin e organeve të reja të drejtësisë. Thatësira e zgjatur dhe emergjenca e zjarreve që pushtoi Shqipërinë përgjatë gjithë muajve të verës ka sjellë domosdoshmërinë për ndryshime në buxhetin e vitit 2017. Kryeministri Edi Rama ka firmosur një akt normativ, nëpërmjet të cilit ka vendosur që të shtojë fondin e parashikuar për emergjenca civile si dhe për blerjen e energjisë. Më konkretisht, fondi për emergjenca civile është rritur me rreth 1 miliard lekë, ndikuar nga zjarret që kanë përfshirë mbar vendin që prej fillimit të muajit qershor. Ndërkaq sipas aktit më të fundit normativ që mban firmën e kryeministrit Rama, blerjes së energjisë janë akorduar 3 miliard lekë, duke arritur në 4.5 miliard lekë, nga 1.5 miliard që ishte parashikuar në total në buxhetin e shtetit. Ndërkaq akti normativ parashikon që edhe nga fondi rezerv i buxhetit të shtetit deri në 500 milion lekë të përdoren për krijimin dhe funksionimin e institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë. Nga ana tjetër, kontingjenca për rrisqet e borxhit prej 4 miliard lekësh do të mund të përdoret për të kompensuar rreziqe potenciale nga luhatjet në kurset e këmbimit ose në normat e interesit me ndihim në nivelin e borxhit. Megjithatë, sipas parashikimeve, këto ndryshime nuk do të prekin borxhin publik, pasi qeveria ka rritur planin për mbledhjen e të ardhurave gjatë këtij viti, si dhe do të përfshijë të ardhurat e kursyeera nga interesat e borxheve.